Jemi rikthyer miq të dashur dhe do të flasim pikërisht për vaksinën, patjetër që ka edhe nga ata njerëz relativisht të çuditshëm që janë kundër vaksinës, por në të drejtën e tyre për të qenë kundër gjithçka që ata dëshirojnë, por megjithatë një pjesë e madhe e publikut do donte të paktën të dinte që ekziston një kur për këtë gjë. Po po, përpjekjet janë të shumta dhe lajmi fundit vjen pikërisht nga studiuset e Oxfordit. Ne do të lidhemi pikërisht me një mjek, është një kardiokirurg në Londër, i cili ndoshta do të na jap diçka më përtej lajmit të cilin e morëm dje. Përshëndetje, është zoti Kristo Papa, kardiolog. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Vaksina kundër COVID-19, a duhet ta presim me kaq shumë këshëri dhe ankth? Po, aktualisht Universiteti i Oxfordit ka bërë një botim në datën 20 që ka dalë në Lancet, që thotë që është në fazën fillimtare për sa i përket testime, ato që quhen clinical trials për vaksinën që ata janë duke punuar. Aktualisht në këtë trial është bërë testimet në rreth 101 spitale edhe pacientët në këtë grup që janë kanë marrë këtë vaksin në fazë fillimtare janë të 1077 veta. Der tani në rezultatet që ata kanë jemi është një gjë shumë e rëndësishme që të shpjegojmë, domethënë kur fillohet vaksinimi kemi fazat e ndryshme, do me thënë që klasifikohet vaksinimi dhe provat e saja. Është ajo që është pre-clinical trials, që është faza fillimtare që provohet vaksinat në kafshët, është faza një që vaksinimi provohet të rreth 100, 200, 300 veta, faza 2 që po kalohet me sukses faza 1 të kalohet e vaksinimi masiv bi 1.000, 2.000, 3.000 veta dhe në 5.000. Faza 3 është që është safe, nuk ka problem, edhe faza finale është ajo që është aprovimi. Aktualisht, ky vaksin që është në fazën midis fazës 1 dhe fazës 2, ka treguar një përgjigje mjaftë të mirë ndaj COVID-it. Do të thënë, ka krijuar pacientët, këta që kanë qenë pacientë voluntarë, kanë krijuar mbrapa 28 ditë nga vaksinimi, ato që quhen antitrupat ndaj COVID-it. Dhe këto janë testuar dhe janë bërë një follow-up, do të thënë janë ndjekur në ana klinike me ato që quhet ELISA. Do të thënë, trupi i pacientëve kanë krijuar antitrupat edhe ato që quhen qelizat T, do të thënë që është zëmra përsa i përket sistemit imunitar. Dhe kjo deri tani në statistika dhe në analizë që ata kemi marrë në Universitetin e Oxfordit janë shumë pozitiv. Jemi duke pritur fazat përfundimtare përsa i përket vaksinës. Besoj vaksina mund të jetë gati me sa di dhe na kolegët tanë në Oxford dhe na Imperial College në Krishtlindje. Për Krishtlindje, për të përdorur gjërësisht mbi popullatën, apo duhet dhe një fazë tjetër? Më thënë, i bie që nëse do t'jetë gati për Krishtlindje, do t'filloj përdorimi i saj gjërësisht? Besoj, po kaloj fazën e 3 dhe fazën e 4, mund të ketë një aprovim në eventualisht në Krishtlindje ose në vitin e ri, në 2021. Doktor, supozojmë që kjo vaksin do t'jetë gati, se shtoni ju, për Krishtlindje. Sa e sigurt është shmangja e sëmundjes pas përdorimit, pas bërjes së kësaj vaksine? Pra çfarë siguron kjo vaksin? Siguron mos infektimin më me koronavirus, apo me ndonjë virus tjetër? Do të thënë, çfarë sigurojmë ne nëse e bëjmë këtë vaksin? Aktualisht, si ju thash dhe paraprakisht, do të thënë, në statistikat, përqindja që njëri mos të marri COVID ose të ketë një shërim është 78%, do të thënë është goxhët larta, prandaj është në fazë eksperimentale, janë duke parë gjithë fazat dhe gjithë statistikat dhe metodologjia është shumë e kujdesshme. Si ju thash, janë 101 spitale që janë aktualisht po
e testojnë dhe po provojnë, rezultatet besoj janë të mira. Duhet të shikojmë si do jenë fazat në vazhdimësi. Faza 3, faza 4. Nga ana tjetër, kemi të bëjmë me një sëmundje e cila, pavarësisht të panikut masiv apo protagonizmit lartë që ka, është relativisht një sëmundje me një rrezikshmëri të ulët, nëse do i referohemi statistikave e para. Numri atyre që janë simptomatik është 10-15% dhe numri i jetëve të humbura nuk e ka kaluar në asnjë vend të botës nivelin e 4-4.5% të atyre simptomatikve, po flasim se asimptomatikët mund tjetë numri latarisht më i lartë se 15 milion. Si pas jush, a është i përligjur ky niveli lartë shqetësimi nga ana e qeverive botërore, nga ana e OBSH-s, dhe a duhet që ne ndoshta edhe për ata që nuk e kanë marrë seriozisht mjaftueshëm ti drejtohen me seriozitet, apo të mësojmë të bashkitojmë, si që thanë në fillim komuniteti mjekësor? Jemi sinqert, kur filloi kriza e madhe, neve si kardiokirurg në Londër, dhe unë personalisht, kemi qenë shumë të angazhuar dhe kemi qenë në atër në linjën e parë, edhe kemi parë me sy tona që do me thënë COVID, pëse se kemi qenë në intensive care, në reanimacion. Edhe kemi parë numra mjaftë të mëdhaja kur filloi gjithë kjo pandemia. Besoj që duke bërë eventualisht vaksina, kemi një armë më shumë për në të armen. Jemi duke parë me vëmendje si do evoloj. Besoj aktualisht situata këtu në Londër, po dhe në gjithë botën, është në mos të në Londër, mund të flasë të në Londër, po, është kurios, drejt një normalizim. Tu në Londër, unë mund të flasë për në Londër, pëse se nuk kam dhe shumë informacione për vendet tjera, por përsa i përket Londër dhe në Anglisë, aktualisht situata është drejt një normalizimi. Kemi gati rreth 3 javës që jemi kthyer në një normalitet, dyqanet janë hapur, qendrat tregtare janë të hapura, njerëzit kanë filluar punën masivisht, qarkullimi është i lirshëm. Besoj për momentin situata duket drejt një normalizimi. Ndërkohë jemi duke parë si do vej në Ndërkohë, doktor, krahas përpjekjes për të zbuluar vaksinën, janë bërë dhe përpjekje për medikamente të ndryshme. A mendoni që është më mirë përdorimi këtyre medikamenteve duke qenë që edhe rrezikshmëria e sëmundjes nuk është aq e madhe? Ndoshta janë dhe gripet e tjera, ka qenë gripi i zakonshëm që ka bërë më shumë viktima, ka shkaktuar shumë viktima edhe vitet e kaluara. Pra ndoshta është me interes edhe në dobi të njerëzve që të intensifikojnë kërkimet edhe përsa i përket gjetjes së medikamenteve ose ilaçeve të ndryshme, jo vaksinës. Janë përdorur ndajt koronavirus medikamente të ndryshme dhe gjatë gjitha periudhe. Jam më propens që eventualisht të punohet të vaksina, të jetë, do më thënë, një fokus më intensiv përsa i përket të vaksinës, të punohet më shumë të vaksina, se sa të kryojnë medikamente, se do ato do duan shumë kohë dhe shumë trajë, do më thënë, do ketë shumë kohë që të shkojmë efikasitetin e tyre. Po në rast se do të ulet virulenca e virusit dhe nuk do të kemi këtë lloj përhapje, të themi andi nga krishtlindjet, po supozoj tani dhe situata të rikthehet qetësisë, mendoni që do ta përdorim prapë vaksinën? Domethënë është e domosdoshme përdorimi i vaksinës nëse situata do të qetësohet? Po situata do qetësohet, duhet parë çfarë do jenë numrat në nivel global. Po janë numrat shumë të ulta. Duhet të vlerësohet me ekspertët eventualisht përdorja e vaksinës si do veprohet. Dhe sigurisht ne urojmë që ajo janë numra shumë të larta. Me ekspertët tanë këtu në Londër, me epidemiologët edhe gjithë sistemi shëndetësor anglez aktualisht, gjithë janë, ta themi, në një semi alert përsa i përket shtatorit dhe tetorit. Ne duke qenë dhe kirurg aktualisht kemi një waiting list, do të thënë përsa e përket operacione, rreth 1000 veta që po presin për operacione, po të gjithë janë në një semi-alert dhe po bëhet një hapje gradualisht përsa e përket operacioneve, sepse frika është edhe është një kujdes shumë i madh dhe besoj është një gjë normale, të jemi
të kujdesim për sa i përket shtatorit. E qartë, pra parashikohet, vazhdojnë të qarkullojë si version të paktën në Londër që do të ketë një val të dytë të rikthimin në shtator në vjesht. Ekspertët tanë këtu në Londër dhe me kolegët që po diskutojmë, është një variant që mund të ndodhi. E qartë. Nuk e një pyetje, nëse më lejon dorë, do të doja të flisnim, doktor, për një opinion tuaj personal në lidhje me një grupim që ka përshtypjen e janë të zëshëm edhe në Angli, këto qytetarë që janë no-vax, anti-vax, kundër vaksinës, a priori, pavarësisht se çfarë do të bëjë ajo, çfarë efekte shka etj. Etj. Sigurisht që i keni dëgjuar, ju çfarë opinioni keni dhe çfarë do u thoshit atyre? Unë jam një person liberal, i respektoj që të gjithë se cili ka idet e tyre përsa e përket vaksinimit. Unë si shkencëtar dhe si doktor dua aktualisht të shikoj gjithë fazat përsa e përket progresit të ketë vaksina dhe në bazë të ato që dojmë publikime shkencësore dua të shikoj evolucionin përsa e përket vaksinimit. Në bazë të asaj mund të jap një përgjigje. Po besoj se cili është i lirë të edhe të mos vaksinohet. Është një e drejtë të cilit është, nuk është një obligim. E kuptoj. Po ndërkohë në Britaninë e Madhe, të themi, mjekët janë të ndarë në dy pjesë, në ata që janë pro dhe kundër, apo janë përgjithsisht të fokusuar tek dobija e vaksinës. Do ka të tjerë, ka persona, ka mjek që janë e mbështesin anti-vax, lëvizjen? Aktualisht të gjithë jemi në pritje të gjithë database, të gjithë njëri që merret me mjekësi dhe me shkencë, shikon ato që janë research edhe botimet të fundit që bëjnë. Neve kemi Lancet që është njëna journal më prestigjioz, do të thënë njëna gazetat edhe botë që bëjnë botime më prestigjioz dhe ajo është që kemi të gjithë si pikë referim për sa i përket gjithë botën. Edhe vetë Lancet e botoj këtë pre faze 1, fazën 2, edhe që ka bërë pak, na e ka impresionuar, dhe do thënë statistika i qenë interesante. E kuptoj. Mirë, doktor, ne ju falenderojmë shumë nëse nuk kemi diçka tjetër për të shtuar. Absolutisht, jo, doktor, kam përshtypjen se ishte shteruese gjithçka, faleminderit shumë. Punë të mbarë dhe ditë të mbarë.